Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Do befasoheni, ja që farin do trupit nëse hani vez gjdo ditë në mëngjes. Disa regula në tushqyërin janë intuitive. Për shëmbu, ju e dini që duhet të konsumoni perime qdo dit, ashtu si që e keni të qartë se duhet të shmang një ushqimet e shpejta dhe ato të skuqura. Pavarësisht kësaj, sërisht kemi dilemën e tipit. A bën mirë nëse amë qdo dit vezë. Vezët janë një nga ushqimet më të mira që shtu ju duhesit e arvardit, tregojnë nëse janë të vlefshme për të mbajtunë në kontrol njësër problemesh vezët mund të ndikojnë për mirë në shëndetin e zemrës, sidomos edhe tek individet që gëzojnë në një shëndet të plot, nëse shtojnë vezët në djetën e tyra ushqimore, ata do të marrin përfitimet më të mdhaja nga konsumit të tyrë. Veza është pa dyshim për bërsi kryesori një mëngjesit të shëndetëshë. Një nga mënyrat më të zakonçme të konsumit të vezës është sigurisht përgatitja e saj në formën e zjerë. Por janë vlerat e vezës e zjerë dhe qëfarin do dhe organizmit, kur ajo konsumohet në këtë formë. Njihuni me përfitime shëndetësore të vezës së zjerë dhe ndikimin e saj në organizëm sipas WebMed. Vezët përmbajnë 210 mg kolesterol, ku zjerja konsiderohet mënyra më e sigurt për gatim sepse yndyrat që përdoren në skuqje rrisin kolesterolin në organizëm. Ekspertët thonë se vezët janë të mira për shëndetin dhe njëri tur mund të hajë një vezë në ditë pa u shqetësuar shumë për kolesterolin. Gronja e vezës në mëngjes si pjesë e një regjimi të kujdesshëm shëndetësor mund t'ju ndihmojë në humbjen e peshës. Vezët janë të pasura me yndyra të mira. Vezët e zjerë anëzisin krijimin e ndyrave të cila ndikojnë në ruajtë e nivelit të kolesterolin e gjak, nërsa ullën e në problemeve të sëmundjeve në zemër. Këto e të shëndechme në shëndetin e zemërës ndikojnë në gjithashtu në regullimin e niveleve të insulinës e përrjedhoj nivellin e shëgjerit. Vezët janë naturalisht të pasura me sasit të lartë të proteinës. Organizmi ka nevoj për proteinat që të forcojë muskuit, për mbi të gjitha proteinat në të gjitha organet të trupit të mundësoj në një strukturë të posaq me mbrojtëse për mure dhe qelizave. Shëndeti jua i syve gjithashtu përfiton ndjeshëm nga konsumi vezve. Një nga vitaminat më të rëndësishme të veza është vitamina A, Kjo vitaminë është elbesore në ndihmën që ofron retinës së syrit në thithjen e dritës, mbron membrana dhe ulë riskun e prekjes nga do bësimi shikimit ose verberia. Do të keni kocka më të forta. Vezet e zjera janë të pasura me vitaminën D, vitaminët cila është rëndësishme për kocka dhe dhe më të fort gjithashtu. Vitamina D mundëson kockave për thithjen e kalciumit dhe regulon nivelin e kalciumit në gjak. Ky proces garanton që skeleti i trupit të marrë sasinë e duhur të kalciumit për të qenë më i fortë. Vezët e zjera mund të kombinohen në sallatë, në spinaq, në patate, në pul, në peshk, si një element i domosdoshëm i një ushqyerje të shëndetshme. Vezët janë një burim i shkëlqyer i proteinave që ruajnë në punën e shëndetit të muskujve dhe ngadalësojnë në shpejtësinë me të cilën humbet masa e muskujve vezët përmbajnë në vitamina dhe minerale të cilat janë të nevojshme për funksionin e dur të qelizave të trurit dhe atyre nervore. Vezët përmbajnë në vitamina dhe minerale të cilat janë të nevojshme për trupin, ashtu si dhe qelizat që sigurojnë burime të qëndrueshme për të balancuar energjin. Vezët përmbajnë në vitaminë në A, vitaminën B12 dhe selen, të cilat janë të dëshmuara se përmirsojnë funksionet e sistemit imunitar. Kolina e lua një rol të rëndësishëm në parandalimin e sëmundjeve të zemrës, sepse mund të zvaguloj nivelin e homocistinës një aminoacit që është i lidhur me reziku e sëmundjeve në zemrë. rritja dhe zhvillimi shëndetit gjithashtu është i vlefshëm. Përbërja u shqyve se e vezës kontribon në një djetër shëndechme dhe për të balancuar shëndetin e grave shtatë zana dhe ato që ndihmojnë në parandalimin e qregullimeve të lindurat. Luteina dhe Zakanthina ndihmojnë në parandalimin e degenerimin makular së mundjeve të syrit ku shkako më kryesor është verberia. Pra konsumi vezës është i mirë për shëndetin e syve. Vezët ruajnë një peshë më të shëndesh trupore. Proteina në të cilën gjendet veza është një cilësie të lartë dhe ndihmonë në ruajtën e peshës të shëndechme sepse zgjatë ndjeshin e ngopjes. Vezët janë të mira për sytë. Vitamina dhe mineralet që gjeni të vezët e, e përmirësojnë në shëndetin dhe pamje në lëkurës. Ato gjithashtu ndihmojnë në parandalimin e plakjes se parakoshme. Sistemi jua i fort imunitar gjithashtu kontribon në një pamje më të shëndechme dhe të bukur dhe në forcimin e shëndetit të syve në mënyrë të përgjithshme. Përshirja e vezëve në djetën të ajo shqimore është shumë e rëndësishme për organizmin e përgjithshëp. Vezët përmbajnë një sasi të dobishme të vitaminës A, vitaminës E, B5, B12, si dhe e jod dhe fosfor. Të gjitha lëndë të ushqyës se janë jetike përmbajtjen e djetës suaj të shëndechme dhe të ekulibruar. Vezët ofrojnë proteina me cilësi të shkëllqyërë. Vezët konsiderojnë gjërësirë si një burim i vlefshëm i proteinës cilësore. Proteinat janë në bloqë ndërtuese dijetës, telbesore për fuqin dhe riparimin e muskujve dhe indeve. Me një vezë të vetme do të siguroni 6.3 gram protein. Avantaj i fuqishëm i proteinës së vezës lidhet me faktin se vezët përmbajnë në nëndë aminuacit dhe thelbësore. Në sasit të mjaftueshme për të mbështetur, rritjen efektive të muskujve, rikuperimin dhe mirëbajtjen. Vezët janë të mira edhe në përmirësimin e niveleve të kolesterolit. Vezët ndihmojnë në rritjen e niveleve të lipoproteinës me dendësi të lartë ose kolesterolit të mirë, i cili zakonisht, dhe kjo është një arsye pse vezët janë gjetur se kanë pak ose as pak efekte të rrezikshme për sëmundjet e zemrës. Vezët janë një burim i mirë i vitaminës D. Të verdhat e vezës janë një nga pjesët e vogla të ushqimeve që përmbajnë në natyrë vitaminën D, dhe me gati një të katër të të gjithë të rriturve që vuajnë nga mungesa e kësaj vitamine, rasti i vezës është i fuqishëm. Një porcion me dy vezë siguron 82% të marjes ditore të vitaminës D, duke që nësë është një burim i rëndësishëm edhe falëve tjema inave thëlbësore, veza është shumë e vlefshme për organizmin. Vezët mbështesin sistemin dhe shëndetin mëndor. Një djetë e kulibruar mund të shkojë shumë drejt mbështetjes dhe reduktimit të stresit duke praktikuar më mirë shëndetin mëndor, duke reduktuar ndikimin e simptomave dhe duke optimizuar performansen më të madhe dhe kur bëhet fjala për përfitimet e forta të vezës, kombinimi i vitaminës B2, B12, kolin hekur dhe triptofan janë të gjithë tha të lidhur ndjeshëm me reduktimin e rrezikut të ankthit, simptomave të depresionit dhe ndihmës natyrale të gjumit. Vezët ndihmojnë në rritjen e marrjes së lëndëve ushqyese në plakën e shëndetshme. Vezët janë një burim i arritshëm ekonomik dhe lehtës i shitrejshëm i proteinave me cilësi të shkëlqyer dhe vitaminave dhe mineraleve thelbësore duke bërë ato të përshira në djetën ideale edhe të shëndetit të përgjithshëm. Vezët janë një mjeti thjesht për të arritur edhe për të gatuar, da edhe forma e zjerë e tyre është nga më të mirat. Vezët janë një burimi mirë i omegës Omega 3 është një lloj i veçantë i acideve indirore të pangopura dhe një familje acideve esenciale që luajnë një rol të rëndësishëm në mënyrë se si funksionojnë membranat qelizore, nga shëndeti i zorrës, trurit, madje edhe mbrojtja e syve tuaj citon Bright Side. Duke qenë se vezët ofrojnë shumë përfitime në dietën tuaj, konsumi i vezëve të zjera është nga më të mirat, pasi kështu do të merrni të gjitha përfitimet kryesore prej saj. Zakonisht, veza është e pasur me e vlera ushqyese të domosdoshme për trupin tonë, dhe këto të mira do të përthifen që në mëngjes. Ndaj dhe, dhe ekspertët këshilloj në konsumin e vezës në mëngjes si një zgjirje për të marë vitamina dhe minerale dhe saj për të një surdit të në mënyrën e duhur. Vezët, si domosa, do të zgjira bëjnë pjesë në listën e dhjetë ushqimeve më të mira. E bardha dhe e verdha e vezës përmbajnë në sasi të madhe dhe proteinës. Ja përfitimet që merni nga konsumi vezës së zjerë në mëngjes. Vezët përmishsoj në përqëndrimi. Studimet ka në treguar se përmes konsumit dhe vezës ju mund të bëni edhe më të vëmënqë. Vezët janë të mbushëra me ushqyës të melorë për të mbajtur organizmin më të forë. Por në rase, kur nuk i përqeni, ka mënyrat të ndryshme për të konsumuar ato në kombinime të ushqimeve të ndryshme dhe ndaj nuk duhet ti neglizhoni në djetën të uaj. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvëndësoj në këshilan nga mjeku i uaj, ose ofru e si i kujdesi të uaj shëndetsor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndrëve primet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe të shpërndanit atë të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.